ca un ministru. Pa școală, te dai. Ei, pa cosa se fa la tia? Voi am mai fac, am media. Zotri șazem, a cum un sinie pronunțăm pe media? Faleminderit de ua media, vetem pak mă șeșa ca mira în lobia. Hei. O te dai. Concentră. Șaki, concentră. Ce știu? Gam. Moș gabă mă bodă pe maunin. Și am știut că ești la Daliu Șariaj. A? Sta băi! O diol, pa dëndysh e lejon objektin edhe i paketën aletet, eq! A? Kur eq? Ane, e, mere pozicionin e ministre. Kem pak... E, a pu këshir ministri e këshirë? A pu këshir ministri? Po ka don, e në leta. Ju ajo, ja. Në katë kote. Pa kote rëtarën qilë. E, qashtë. Mund të vazhdojmë. Zotri Qazem, a mund të tregoni për takimin me ministrin? Ju faleminderit të dua media. Ja, be blejt cuk digan zë dzajt. Vazhja kështu, be. He? Ku e kem shuk t'i zhemanishtin? Ja se di. Ja t'i pedesha? Ja se di, valoj. Ja pedesha? Ja valoj se di. Dhe zhjo pashapotën? Ja, se kom me vete. Dhe zhjo pët thëmë. Që? Që? Shak, ja? Jo, që kjo. Ja, shak, e letë. Dhe sa i gare, bërë, që, që. E, kjo pa, kjo pa. Kur kja pjeku për vishë? Ja, s'kom apliku, alloj për vizë. Ja, kja apliku, kja apliku. Ja, alloj, kom apliku. Ku? Dje. Ja, ja, dje, jo. Par dje, par dje. Ja, më shumë. Sot, sot. E, shot po, shot po. Shot po, ashtë, më ishë të me më shumë në i parë. Frangjesht a italisht, po. E di më e frangjishën. E din. Po. Që ishë i thujmë, pro, zhjogit komësh? Këndesha par ti. Këndesha par ti? Ka i bashaj kuci, rumolok i qate. Bravo! Qashtu i thujnë? Haj, haj, ku qënë të rarë. A mundesh të fillesh e me pytjen? Po, qëfar bët në takimin me ministrin? Po, në ishim e ministrin një takim gjëta, i qili më shpari më përgëzhej për shigurimin e pëntorve të mi, që i kam shigurua në euro qik, dhe pashtaj ne zhvilluam një bishet për integrimin e pëntorve të kualifikua. Për aplikimin. A qashtu? Qashtu është. Po pashtaj debati e shkaloj. E shkaloj dhe ajo qash me një mënyrë shumë të ashpër dhe unë e lejuva objekt në mënyrë demonstrative. Pik. Dhe pashtaj ne vazhdua. Vesh të mpak që kam një telefonat. Ica. Ica. Alo? Kacimin. Po është e aheq? O... Që pa ju pikëll? Ju pikëll jo ti? Jo? Që ishë më? Që ishë më? Qëka që ishë më? Qa është qa? Që ishë më? Që ishë më? A po, po është e aheq? Që ishë më? Po, shika ty poshtë? Hape, nërë e shëtë përë? Mufi. Lavamën, lavamën. Lavamën. Po, aty e ke... Alo, më të zhënë? E linja, do. Vajqë, po, e qëmë naqë, qëmë naqë. Zhënqë, zhënqë. Am më të zhënqë? Po, tani të të zhëjë më mirë. Shure, shiko, e ki aty poshë. Poshë. Po, ju të poshë, kja poshë, të latë. La, po. Jo zhënqë latë, jo. Te ke poshë. Poshë. Kë e ko latë. Po, mlajtë të këmë. Zhënqë. Po, alo, alo, këtëm ka Shqipnia? Po, që? Alo, që më bëshë një vëzhë dhe përpë. E, ka Shqipnia më mëshëm, të kalu shi jatë, ja e përpë do. Zhënqë. E shikon, po shtrëngo ka dalë poshtë aty e ke, a dhe në tilën, o, naltë, o, djo, naltë, ti më shumë për nërvash, ti nuk për nërvash. Shë këta në mështë? Po, zhaj, a të pikon më? Jo. Po, ashtë, ashtë, po, do bia ke dushë. Pëqë. Ku, ku, hej, a.
Amber da? Iu. Hobe merru. Ia, mă șfa. Hei. Ba, Amber, tu. Përshëndetje. Unë jam Serifi i Stimës. Me skuat shumë të spejt. Unë jam pletsnor. Jum të e pritë sukin pëmë Saipin. Na kena pletsnu anë e mbanë botës kakositar. Presim, sipni, skuder, skup, siak e të tjere. Unë me Saipin. Qështu? Na jena marat në skuda. Nuk ko me skuda, o djallë. O, Seref, me herë Saipin e lirojma rrugën se kom porosime, që apën? O, mit, ju i një fërt spej, po e kena hup cilësin. Dhe i djallë ta Saipi, shumë spej djallë, te bjallë duple pikatin edhe e lirojma rrugën. Që me ba? Lule, veç pak lem t'i marirë që t'sa i kreme. Ajde, merre. O, sa që farirët mirë, Baska? Po, i dhja në gjyës është less natural, 100% bio. Less natural? O, që sa bukur, o, qërë që shta vizlam, ftyren. A! Qa bo? A! Qa? Qa bo, maj? Po, më lem, dami, katër. E, po mirë, u po mirë, se një që njerë po thamë, qupët që i dent fix të doktor Fejimi, jesë dhja nesër, jesë kam kuja ato. Tu pas ka oj. Për dhe mu ka oj, dhomi, ja. Kukuu, për shkej po këqyra në pasyre. Shka, shko ke bo. A, së të sami dhe kej po këtë galeriju. E, ku mbo, pra. Galeria ime, në vjeshtë. Nga ku më kushtu vjeshtës. Se, lullja është kreativ. Lulja me dhe gjerat bukra. Jo, si jo. Orna? Ko është Gjula? Pum dvejeta është që pëtë interesën ty ku është Gjula? Qysh? Qashtë që shumë njive qysh? Te dhe Gjula? Lule, shko thërma Gjullën me njerë. O, ti dhëm tërë, nga qa pëta qke Lulja. Se ti ftyrën e papokit e ki. Re... A, flak, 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 që po shkej, që po shkej, që po shkej, që po shkej, ka dalë, papak. O, ha. Po, pëshe o, shef, kje, pëshe ma bone këto. Fajl, bëshe. A me bësh ta ku m'posha? A thash me qu plonin për shpia për ndëtesh? Për shpia, dha. E pëse qëve për ndëtesh? Për gabuva, bëshe. Qysh bre gabuve, qysh bre gabuve, që a me ma prune inspekshin të shpia? Qa me bët ash? Më gjëpshti me kjesh! Hadhe se regulluat, e shë, valoj regulluat. Po, ama me kesh me gjotit. Qare shka. Ej, bësher. Fajl. Po du me t'kallzu diqka, më t'i këm dosh me t'kallzu, po më vje marre. Qka? A kesh? Ju. Pëni. Ju. A din kje t'i e zjen që e kam qëtu t'gart? Ku. A? Ku. Pëni me, t'i zën sa një. Po. Më ka gjithë një qik. Po ma s'kesh. Mel. Fajl. Edhe? A po m'gon? Po. E, ma ka gjithë një qika, ma ka dhonë në numën e telefonit. Po, nuk përgjëzaj me thyrë. Pësha është përgjëzajnë? Pëtutna. Pësha ma pëtutësh? Se kom për më drilën. Shpa ma për të dhjef kom? Valoj, pëtutna, kur një temë për në esensë që më tutë, qka së fartë? A, dy të pëtu i kujtë ki. E tja o zëtës. Pa, që është pëtut? Ja, zë bërë pëtut. Shpa pëtut? Ti e shefkia? Po, shefkia jam. Ti dësh me thyrë? A thirë? Thirë është ajo nuk thirë ty, ti do të me thirë ato. Mund du të me thirë? Thirë. Arrinë qëto. Qëto jam. E këmë shtinë këtë. Ama, shënë të legjej. Dhe zama. Një badet e pashka e mënë. Plyë është katë nënë. Pa? Katë dy katë.
Ka dy ka. Te koko. Te koko. In ono. Te fundi qysh? In ono. Qa është? Alo. Pa. Shefki janë telefon. Po, tezja jam, tezja jam. Sania, cita më ka dhonë numërin tanë. Po, po. Qishene? Qishene atë në Gjermani, kërejt? Po, kur po martu unë tashme? Kur? Jo, qëre, veç pak. Që po të jep Shefki në telefon? Jësë jep Shefki jonë, që po të jep Shefki në telefon? Falë më shumë. Ibadete? Ibi? Vash mak shtu ibi. Ja gut. Oh, po dëgjë i zhërin e një maqe. Ke maq? O, oh, qa më pëlqenë maqan. Po, edhe une kam një maqa. Gjyë zhezë. Qa në gjyre ka joti? Oranje. Po, Gjoja Ib, a i këshëm zhatet maqat për një shëtitje. Kur dëmish në këshëm, neshë, të përesh. Ja të jep numin tim, personal. Zhe koko, te kështosh so koko. Po, Gjoja Ib, Zhënjusha Ib. Pësh. Alo. Ha, i furti. Jam, është e vëtet? Nesër, a? Fuk i shpek. Nesër, nesër, di të gotë. A, për që më vje punë. Për shka? Për shka me dollë. Kush? Unë. Jo, ma të unë. Qështi? Pa, le ashtë me dollë. Për ti, a e të pashon Shefkia? A ti pëshë malaj mu, e. A e zhjumë në, a e zhjumë në ti. Pa zhune te që zhune ne më në temin. Pa shpa më interesën e ti djallë. Edo da këmë shupja unën për shpiti e ke shupën dhe tesh. Qa me po tash? A e 50-50, a? Pa normal. A një hajt e në tjetër. Ja ma gjonën një. Pa e shek i kyta, shef kje. Pa në gjesh. Shef. Në gjesh. Shef. Në gjesh. Shef njerë. Shmoj që shden. Hajt e se mësula, valla. Pa, pa, shusha. Dolim bashkë njëse. Pa, ty pa është daja ishtë këjnë punë në djallë. Pe gjoma më se dhe njëse, marova. Ja, të shetë fulle, bë bëllëk. Nuk ta dë, në doj. Maljet, maljet. Qo përgjim, qo përgjim. Ti besa në fuqin e zemrës tënde. Më shpo për falsie. Konstantin! Mi se ke orë. Qyll? Po djegësh? Ja se këm dhejës halë orë. Për ti e këm ble. Qëre? Hiti kamina. Qëre? E mu shumë dëru. E tani, te dhejësëm. Na qëtë loken. Edhe o burin e nëzhen. Hiti kamina. Kus na vjen qëtë i këm edhe te e shatë. Knaon se mi. Për mu e ke ble, a? Për shpirtin tanë me të nëzhen trupin se oklik. Mos e ke ble për serifin, me skod. Serifi me skod? Pa. Pa, jo është Lulja! Lulja e lungë personajin e serifit. Qërë që të fa kamine? Që ki mëre? O, pa gjelazan! Pa gjelazan! Edhe zonë per, edhe pa gjelazan. O, që farë qinge. Kërë të nëzhejna, këna më kënos, e tishtina dhe kumpira. E hajna bashk, këta ne morëm një pull. Kush është serife? Gjyll? Ti jam pyjtje për do më mora, edhe më sëmë këshështë është se ti tras policin për dhunë, psi qike dhe zhak ngrejnë policia. Adem? Që? Gjyll. Urna. Unë ku morë me thonë, a me serifin, a me mu. Më duhet kohë me mendu. Qështë me gjëllë zemë? A ki për një me? Po, shumë e vendosëm. Shumë e sigur jam.
Kam oferta? Meno? Meno? Gëtësa ndën, a i kohale për fajë. Sa janë të lasë më shkojtë. A dhe mërë se kam vini për ti e këmëli. O gëtësa ndën! Gëtësa ndën! A i kohale bona! Kuku isha budali të jam? O vishë dashla me stime të lasu! Po hajde se shumë jam gëzu se të poshë. Po kaminin për ti e kom lirë. Uva, për aldi që jam. O, së është ka me ndalë mre kur që. Mare kështu. Shelma u bën? Ja? A u bën Shelma? Cela. O shef. Ha. Vesh një mimër të kalu me i paska. Jo i më është glanç. Gold. Ulen ja ku mdu. Ka ishin pa. A më t'i zhejat pa. Shaka më e kë. A ma i që i shesi? A? Qen tu? Qen, salive? Dona e në këtu. Ua ti, vezhe, vezhe! Shtë në kontakt? Kirëna? Hu! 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 Diktuni! Kush? Diktuni! Hajtë të jelë! Aaaa! Diktuni është. E? E dion. O shef. Falj. Ej, a qëshje? Ka qësh? Me disponim qëshje? Ka qësh? E, me t'kallzu për diçka? Falj. E, mësobe pak pa naft, kirri? A shka? Pa naft. A. Ha. Ha? Mjën pojët. Fantazi po do, për diqka. O, bine nësh. Ku janë monevat? A ma fol? Ku i kilen monevat e naftësh, më te gë? Ba, i kom argju. Ku be ke argju? E kom bli një bishan. Bishan? Në ishen për mikshara? E jo, e ti qen i vëgjë, e kësi grot që e mojnë. Shen? Me pohet mija shen. Pashëm shteme e kesh. E ke pagu kushel? Si njo. Po, po. E lo jo. Po, e ke pagu e. E ke pagu e. E, po. Qa më dënë? Ti, shumë i flëk të alëshvejdojnë. O, doa. Shumë i flëk të alëshvejdojnë. Po, në gjithë dhe në të alëshvejmë dëtë. Hajt. Një. Dë, tre, e këm ti që s'milshan. A, ta thto bja bujefit kështu e. Po, shef, që mi flok, që dy të një, dy, tre, a mu mësum rraj. Ani. Haj. Një, dë, tre, që. Dile, dile, jupi dhe, pijomit, pijomit, hajde. Qush më? Qush duj të, u jem po bag i fkel, që shbi ke hongë, po të noftësh. Ka dole. Po, pëshe, o, bi, nënësh. Pëshe, po ma bëm këta. Pse po jalen dhën ndjenjat në nësh? Fal. Qysh ben fal? Qysh ku me ashtu ta shasho i loqke shtepihin? Kush është e loqka? Njeti kështë në kështë me rënqi, po. Qysh? A është e minje? Nuk mund të të kalgjaj. Kalzan, ben. Jashmaj. Në shumë shte me kish, ma loj, shumë shte fuëta. Qysh duhet? U, është tajnire fitneshit. Oj, ko, shyt e katërt, shi qëllë. Pu, valoj, bilë në kotë hëllë. E ku flëk të bova plavushe. Ua, zhët, ua, valoj, e flytë në të në onë. A di vesh, falë. Aja qëjë në të pijen? Ja, ja, të pijen, ja, shëzhët e ria, ti duhet të nesh të kiri, që ke lonë pa naftë.
Shef, se që shpa thu ti, mua e shpa i farës. Ajo, Lush, kë shpa mu, në këpë ty, o shë ke po atë djallë, a di farë shtimit i banë. Ngëk, o bashkë shto bëjsh halande, o fa shema, a e për këtë farë, shdi. Cila, Lush, kë ka e qazim, që për deshëm ja që u të pijin? Shef, ke një mamë dhe. Shef, po që azim, kush ka ka jelë u qëkë? Up! Po ty e po ta fjallëm. Up! Qysh e shane? E mi e madhe. E bardë. Ska me t'i li flakë. Qëpa sy i kësha? Kaltët. Po. Po e mirë e shane, qysh po për shane? Gjek! Po, qashtë. Po, vëlla, qashtë të bëj. Po, vëlla. Po, dhe. Qashtë të t'ko menu? E, mëre, që azim, deri kur, mëre. Deri kur, mëre. Unë me buk e të me gur. Marre. Sheftash. Marre dhe të më dardë. Po, nga mirë. Kema më lypë. Atëherë ka më kam vëndë. Vëndë. Ta shumë vëndë. Të se disa vëndë bë për ty, ty. Ty, ty. Ty, ty. Ty. Aqa zhim po pëshe po guta zhbere, qa ta bo guja, qa ta bo kuzhë. Qa vënë bo për ty, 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 qa vënë bo për ty, ty, ty. E të doshër ponësa, së dhe përpëndova më herët punë në konsën, sepse më shpallën pëtërja më e mirë. Edhe erdha këtu me qaros gjyllën, me një drekë fantastike, qëre, qëre, qëre. Me durët e mija i këmë bëhë krejtë. Edhe përshtota me tinën, qëre. A, për do këna mirë? Po, mirë falinderit edhe jo mirë. O shëqyrë lumet na që ju kena. Po, po ditë zloja, po tybe. Po e pres gjyllën se jo. E se ti? Hajde gjyllë, hajde, hajde se për të presin ponca. A ke dhesa? Po, po. Vesh pak, vnej sizat, i kena ble sizat në ptika mëda. Wow. Uët, par në drejtësimi. Ku sabi për dukë me. Muje që e pak të nalë, që e pak të nalë. A për malen muje. Dhe qatë, hajte bëna. Për mara. Përshëndetje, Fonca, përshëndetje shqiptarë të diasporës. Sët e kemi galerin jashtë, se Lulja e ka bot vjeshta në galerin tënë. Po ti dhe. E unë ja kom shtru gjilës një drekë që nga shpon. Që shfar dreke? Që shfar dreke ka po se mdia pite? Ma kreje që pak ma nalë për e s'ka shumë. Pak, na falë njërës pak, ishtë një sërë të të bojna. Hajtë me busë këri pak busë. Mi ju duha më fanë që a kredë. Shumë pusje, shumë dashuri. O sa mirë për dukë kështë dhejtë. Faleminderit. Kështë të shqiza për të mira. Po, pro, oj më të rejeme. Ato për me shëndes më të rëndem, shprajtë të mbasi e kam. Më të rejeme. Shprajtë të mbasi e. Kështë e shma pite ka më se gjithë. Më bre se lakë, më gjënas, po kështë ja bën atje. Po, Zvicër është më të rejeme, shprajtë të mba. Shkën të restoran, vëtra në lozon e hek Marokon. Po, sa parroj. Të qëtë ju me që metët me rak me shiju ushqimet të në tradicionale. I qeni të vëtra. Ju faliminderit shumë. Shihemi pas pak. Po, sa, po e gjitha u të hoqë. Lej komente shkruen, të di. Po, valla, që më bunë, bide mira dhja. O, myti zama njoni. Profesorës. Po, po, mira dhja sët, shte hojka. Shko më qëtë me lëmatit. O, zët, o, zët. Ma bunë, tha, ka e njësa kështë, tha, ka delta, si se ke morë mollin a nekënej. Kushtë tha? Mira dhja, pa e kuptu vaj gjysa e si dhe në gjonat e. Pa, mira dhja, ju ka ngull. Ja, ju ka ngull, fërt! O, lëpër vërët, valla. A, qësimi! A, qësim! Gjyllë! Hajde, hajde! Gjyllë, më bre më gjyllë, që këmë punë të vetë, a? Hajde, lëqë, hajde! Dhe se i kena te pijate artësës? Atë mi jënë kvalitet. Po, hajde! Qësim që shje? Shje, a e mi? O, e anon dhjembe. Ta, o, lëqë, këmë. Qësimi, kërë ka një vëgëli,
Ja lysha bukën me ajrë krem, se djali jam e ton. Ta shpë ta liju në ti. Po, vallaj. Qa kam nevoj, vjen me i regular sara në përshpe. Qa ta e la, qyra e ke nolë që klub, këm po mi është. Ja, s'kom pos ma problem me s'klub, ke. Qy. Falim i diri qa zem. A për lëdhësh me punë, qa zem. Ba, vallaj, zhyr, pa shame po, po në të i mavë. Ja, je i mavë. Sha, o, so shu që të më ka dhirë, ako mundësi me mali qazimi, ako mundësi me mali qazimi. A thijen është e vëtet? Pa, pa. E, a për një sërdin? Në përshëndetje, gjoj shjeni, a i një mishë përkaleni me halë me dete, të puna shi përkaleni? Mirë, jemi mirë, do t'jemi, dëse që do të bërë në mirë. Falim dhirë. Sërdia për jek pak si zanë shaj respekt, ja, dëse në ka orë më safirë. Për shkejnë në peqes që ojnë? E, pjullo pak, unë përshkim për marë për mi gjoj. A të vitë një majtë gjithë? Je, rinë një, ratë, rinë. Lage pak, lage. Hajtë, me logi ma shi po më fukë. Nosh. Pas më mirë. Falem dhirë. Shef dësh. Pësha i ka shtë. Se... Unë nuk jem luqka ju të te edin. Të kur së më ke thonë mu luqkë. Qysht këm pëmë, e? Jo, asë di që atë kuftë. Valoj, vesh ty të këm lëshkën e tja në këmë. Dhe që pak. Paj, që shumë për shkryshe, me sytë kaltërt, e gotë 2 metra. Pse asë këm qefën më kohën e gotë 2 metra? Për ti për mu jetë të i, unë e të para me nësha. Gjdo me thonë që ti nuk je, ti për mu je gjithshka. Ti për mu je yll, për mu je zhëg, për mu je balen, për mu je gjithshka, mëre, shef dësh, atë në kuptua ju. Zdi, bre, qazë, po... Ata ka këj pak? Qa me kërku? Ata kërku pak pite. Aha, po, po, haje, haje të bëft mirë. Shë shumë i bëft mirë, a? Po, haje në platanë. Shë shë, a? Se ki nevoj pak më platësue. Dy të lëshën. O, vale më ndirit. Po, të shke i ka ngoj. Pa i normalën e me zoja, thatan, po të speden halome, kanë ki... Baj punë. Jo, mbe di bëm një për të shpadën më mgu ka jere. Për bashkë nervajsh. O, ne. Ku pasat? Se për për thunë me bëk për të moj, e që shtë për në thua? Që shfa shyki? Shy lepe. Shumë, se për vjetë gjyë. Ja, e dhe qaj. Nalë një bëjgjy, nalë. Falem dhe e zhjilë. Po! E kom harru shpëretin dhe e zhë. Haj, tash. Qa zhëm të gjë? Haj, po, haj, haj. A i shëmë guja mija. Ja zhjoja, fishnike. Shkome të qashtë të... Shëllë pak, shëllë pak, që kam arak më mashilë, atë ish mashilë që të më lëkë. Shëvdësh? Oh, pa duki, jo shëvdësh, jo vish për ti shë. Shësh pa da mo duve ki. A din, shë... A shë, a shë... Të papat... Jam, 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 jam... Që pa pijë telefon t'i kështë palë. Allo. Falë, shepke. Kuj e shë? Për zhje ma të jenë. Ani, ani e për zhje, valo. Ajte ta zhvi shë morë të zhjullë, a këm një fa pugne. Ajt, be shepke. Haj. Pantoje, shumë pumë, shumë pumë. Se pa më dhomi pak dhe komë, në shtazë e më zi që shte. E jo, mu më zhjë në këmë vje heshë,
Ti, apo lodha që kënë qënë? E jo, për zbija të regoj. Gjilja ma heret. Unë kanë shpon me nga gjerë e ma e minë kënë sën. Që ata e bona një drejk, në ashtë të shpërblej, gjiljën e. E me i tënë ti, ti e me i tënë. A dhe që gjoga edhe pullë për shqip nja? Jo, kena është një të pla, kena ka qika, kena bu. A keni me zhbaline? A? Me zhbaline. Jo, jo, jo. Shëpë një jo. Jo, valoja se nuk kena, nuk ti qëfore është ata në. Ja, ata shi bëzhmish është i mirë, nuk kom ata mesh, nuk e di. Që ta është më ka përgjish, për di qëllë me ta këkue. Që më kanë bo shëmë. Jo, qëpje që shë është të djekës. Bëllim djekë për përmena, vish për ta ho. Për ta ho është një tonguj. Ka shtë të rrështë. Vete këmë bo. A për ma ka shëmë pak? Po duja. Qau vi më ratje. Ishte e bëj zhagojnë, ishte me kjesht. Ishte.